Mirëmbrëma të gjithëve. Sot sërish do flasim për atë që është temë globale, sepse globale është edhe situata. Ndodhemi në kushtet e një pandemie, kur rruzulli shprekur në gati 192 vende nga koronavirusi. Çfarë masash pritet të marrë ose ka marrë dhe do marrë në të ardhmen shteti shqiptar dhe se si duhet ta përballoj shëndetësia shqiptare, për sot kam dy të ftuar. I ftuari i parë është ministri i shtetit që mbulon këtë emergjencë, është ministri Arben Ahmetaj. Zoti Ahmetaj, mirëmbrëma. Dhe që do jetë në lidhje të drejt për drejt. Ndërkohë në studio me mua do jetë rektori i Universitetit Mjekësor të Tiranës, profesor Arben Gjata. Profesor Gjata, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti ministër, po e filloj nga ju. Mirëmbrëma, profesor. Mirëmbrëma. Si është situata? A jemi në gjendjen që duhet shpallur fatkeqësia natyrore? Si që thatë edhe ju më parë, praktikisht është... Nuk e di sa dëgjojemi. Dëgjojeni shumë mirë, mund të flisni normal, pa problem. Okej, se unë kam jehon këtu prandaj. Pra, si që thatë ju më parë, kjo është pandemi, ku ka kapur një numër të madh shtetesh, të cilat janë në luftë, pra janë në gjendje lufte me virusin, me armikun kryesor, pra që i ka ardhur i paftuar tek dera, dhe me armikun tjetër që është rrjedhoj e pandemisë, që është rënja drastike ekonomike që ndihet pa përjashtim në të gjitha vendet. Ju referuat gjendjes fatkeqësisë natyrore, sigurisht që situata është dinamike dhe në Këshill të Ministrave është duke u diskutuar në vazhdimsi nëse do duhet të shpallet dhe kur duhet të shpallet. Por, pavarësisht shpalljes se cila është gjendje juridike dhe me konsekuencë njësër, le të themi, aktivitetesh që kanë të bëjnë me kufizimin apo me detyrimin e shumë veprimeve qoftë nga qytetar, apo nga sipërmarrje, apo nga institucione, ato urdhra, masa, vendime qeverie janë marrë të gjitha që nga urdhrat e Ministres së Shëndetësisë për ngritjen e task forces, që nga urdhrat për kufizimin e lëvizjeve të qytetarëve, që nga, le të themi, urdhrat si urdhri 193 për hapjen e kufizuar të aktivitetit ekonomik me një listë të detajuar, shtërruese, duke ju referuar kryesisht sektorëve dhe nën sektorëve jetik të ekonomisë, pra pavarësisht se është shpallur apo s'është shpallur, në rastin konkret, shpallja realisht është një akt juridik, sepse në aspektin e akteve dhe veprimeve, kufizimet dhe detyrimet janë të gjitha në, le të themi, tashmë janë funksional, le të themi tamam. Masat që keni marrë sepse... Por ajo që duhet të them unë është që tu ka dy korsi kryesore të kësaj lufte. E para dhe mbi të gjitha ka të bëjë me shpëtimin e jetëve dhe të gjitha veprimet e ndërmarra, kufizimet mbi të gjitha, shkojnë në drejtimin kryesor të shpëtimit të jetëve të njerëzve në duke pra ngadalësuar dhe duke kufizuar aq sa që mundesh me këto mjete përhapjen e virusit dhe automatikisht kuptohet edhe konsekuencat e përhapjes së virusit. Pra, po them, detyrimet për të lëvizur deri në orën 1.
kufizimet për, le të themi, moshën e tretë, pensionistët. Do ndaloj një sekond këtu. Për mua, familjet nuk duhet t'i lejojnë pensionistët të dalin nga shtëpia. Nuk ka rëndësi nëse lëvizja është lejuar për qytetarët e tjerë deri në orën 1, do t'ju lutesha të gjithë atyre që kanë pensionist në shtëpi ose afër, prindit e tyre, apo edhe vetë pensionistët, të mos dalin nga shtëpia pavarësisht orarit. Pra, të mos dalin fare të karantinohen. Unë në nënën time praktikisht nuk e lejoj të dali asnjë sekond nga shtëpia. Për arsye se, siç thuhet, edhe profesori dhe mund ta konfirmoj, sepse kjo është një kursi që unë nuk e njoh mjekësin në aspektin klinik, në aspektin ekonomik e njoh shumë mirë, po jo në aspektin e profesionit që përfaqëson profesori. Moshën e tretë, pra dhe personat që kanë komplikacione në kartelin e tyre të shëndetit, le të themi që vuajnë nga sëmundjet e tjera, janë më lehtësisht të sulmuar nga virusi me konsekuenca deri të rënda. Dhe kjo gjë duhet të shmanget. Dhe në të njëjtën kohë, dua të them që ne kemi lejuar veprimtarinë ekonomike të domosdoshme bazike dhe dua që të davaris për aq sa mundem edhe një paqartësi që kanë sipërmarrjet e prodhimit të spedicionit, bujqësia, janë praktikisht duke respektuar të gjitha ato masa sanitare dhe distancën mbi të gjitha sanitare, me akreditim që kanë bërë javën e kaluar tek policia e shtetit, kanë mundësi të punojnë, e theksoj duke ruajtur dhe ndërtimi, desha të thoshja, gjithashtu, duke ruajtur distancat sanitare. Kjo është, le të themi, korsia e parë. Korsia e dytë që shoqëron të parën, që është në këndvështrimin tim shumë e rëndë, është korsia ekonomike, rënja ekonomike drastike dhe shumë e shpejt, për shkak të ngadalësimit ekonomik që vjen për dy arsye. E para që vjen për shkak të ndalimeve me urdhra dhe me VKM, dhe e dyta që vjen natyrshëm për shkak të kërkesës së ulur dhe ofertës, le të themi, të ngadalësuar, të pamundur në një moment nga për shkak të vështirësive logjistike që ka tereni ekonomik. Por duhet ta sqaroj që këto biznese që përmenden me listë shteruse në urdhrin 193 janë të lejuar të punojnë duke respektuar me rigorozitet të gjitha rregullat sanitare që ka nxjerrë ministria dhe ka kërkuar Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet urdhrave të ministres së Shëndetësisë. Dhe unë mund t'ju sjell një element nga ajo që ju referova si rënje ekonomike. Ne planifikojmë që në një variant A që i referohemi ne, që praktikisht ne të përgjysmojmë, pra të na përgjysmohet rritja ekonomike, dhe ky është varianti A. Ne po shohim rënje të ardhurash, të justifikuara dhe pa justifikuara, sigurisht po të justifikuara po i referohem. Më falni? Të ardhurat, në çfarë niveli kanë rënë në momentin që po flasim? Po. Po, për muajin mars, mendohet që të bien në nivelin 60 deri në 70 milion, pra $, 6 deri në 7 miliard, dhe kjo shifër mund të shkojë në 2 fishim në muajin prill dhe të vazhdoj po me atë nivel nëse dinamika do jetë agresive, do vazhdoj të jetë agresive e përhapjes së virusit dhe konsekuencat e veta shëndetësore tek ata qytetarë që janë të prekur, që e din apo që janë të prekur dhe nuk e din akoma, dhe mendohet që në kalkulimet që bëjmë ne, të ardhurat mund të shkojnë në nivele edhe për 3 muaj edhe 40 miliard dhe në fund të qershorit edhe 40 miliard lek, që nuk e di si ta shpreh për qytetarët pak më thjesht, është një lloj si një trup
i plagosur rënd me një plag të hapur ku vazhdon t'i rrjedhë gjak pa fund dhe që humbet puls dal nga dal. Betejë për të frenuar rënien ekonomike është po aq e madhe sa shpëtimi i jetëve dhe janë të dyja shumë të rëndësishme dhe asnjëra nuk mund të neglizhohet qoftë edhe një sekond. Dua të ndaj me qytetarët dhe një element tjetër, e kisha menduar që ta përsërisja këtë të pensionistëve që s'duhet të dalin fare gjatë gjithë ditës, dhe elementi tjetër është do t'ju lutesha, do ta sqaroj edhe më vonë edhe nesër gjithashtu, që qytetarët të përdorin porosin online për të porositur ushqime apo medikamente. Nuk ka nevojë të shkojnë në përradhra gjatë paradites. Pra, dhe kjo është pjesë e lejuar. Dhe do t'i kërkoja sipërmarrjes që ta promovonin këtë mënyrë që brenda ditës natës që vjen të hartonin të gjithë ofertat e tyre, paketat e tyre të ofertave, qoftë supermarketet, qoftë sipërmarrjet e tjera ushqimore, apo medikamentet, në mënyrë që qytetarët me njerë sa të hynë në sajtet e tyre, të kenë mundësi që të porosisin me adresën e tyre dhe pasaj mënyra e pagesës është ndash me kartë, ndash kur i vjen porosia në shtëpi me kesh. Por të shmangin shkuarjen në përradhra, se radhrat, siç e patë edhe para një 2 dite, mund të jenë qendra të përhapjes së virusit. Dhe të kthehen pastaj në një, le të themi, faktor agresiviteti të virusit që mund të kolapsonte dhe sistemin në një pikë. Zoti Ministër, ju folët donë që situata po degradohet, mund edhe degradohet nga momenti në moment në financat publike. Por përveç asaj paketës që bët publike pak ditë më parë ju si qeveri, jeni duke hartuar një paket tjetër, apo ajo është e mjaftueshme në optikën tuaj? Ju referuam si një situatë dinamike. Ne ndryshuam buxhetin me akt normativ për të reflektuar nevojat e qytetarëve dhe për të reflektuar dhe rënien e të ardhurave në anën tjetër. Përtej asaj që shohin qytetarët, sigurisht është dhe çështja po kaq delikate e rëndësishme që do vëmendje shumë të madhe e financimit të operacioneve të qeverisë që ka të bëjë me likuiditetin, që është shumë e rëndësishme dhe që ne po merremi ditë për ditë, është pak të thuash, në fakt merremi sekond për sekond. Ne po flasim për planin A, ne shpresojmë që të ngelemi tek plani A. Plani A me ato referenca që kemi nga disa institucione. Unë para se të vija po merresha me referencat që kanë ardhur nga Drejtoria e Përgjithshme të Hetimeve të detajuara për papunësinë rishtas apo për le të themi kombinimin e paketave të mundshme që kryeministri do t'i më fal, të mbaroj unë se në qoftë se më ndërhyn me pyetje, po të ishim në ballë për ballë aty do ishte më thjesht, po pastaj unë ju humbas juve dhe rrezikoj të vazhdoj vetëm logjikën time pa ju dëgjuar ju kur pyesni. Dakor. Pra nesër para dite kryeministri do ketë një analizë. Po shumë pyetje, mos ki pyetjet jetësore, se pastaj ne mund të takojmë sërish edhe nesër dhe pas nesër dhe pas nesër, se dinamika praktikisht në detyron që të reflektojmë për ditë. Dakor, mund të vazhdoni, zoti ministër. Po pres pyetjen tuaj. Po prisni pyetjen time. Do t'i Babaramo tani. Pyetja ime ishte kjo. A është e mjaftueshme kjo paketë dhe kur do ketë një paketë tjetër? Të ezaurojmë, e para që po është e mjaftueshme në bazë të planit dhe dinamikës që shohim ne,
Nëse të kalojmë në një plan tjetër, plani B, do rishofim edhe mundësin e një pakete tjetër, por e theksoj, kjo është luft, dhe kjo nuk është luft paketash. Kjo është luft për të mbrojtur jetë dhe për të frenuar rënien. Po ta them edhe në biseda që kemi pas me ekspert. Sa do të jetë paketa, jeni të bindur që askush do jetë i kënaqur, sepse do thotë që po mirë, si ka mundësi që ti më bëre një paket me pagën minimale, ndërkohë që paga ime është 400.000 lek apo 500.000 lek. Sigurisht, por këtu jemi në luftë dhe do shërben nevojat bazike. Do shërben nevojat bazike. Dhe dua të ndaj edhe një informacion me ju, që për mua është i rëndësishëm dhe për shkak të pyetjeve. Ne kemi një normalitet të rësor në furnizimin me ushqime. Unë kam bërë disa takime virtuale me furnizuesit e importuesit e ushqimeve, furnizuesit e tregut të brendshëm, shpërndarësit gjithashtu, dhe rezulton që nuk ka asnjë problem në furnizimin afatgjat të tregut me të gjitha ushqimet, që nga ato bazike deri tek ato që janë përtej shportës. E ndërkohë, ne i kemi dhënë mundësi që çdo sipërmarrës që është në import, nëse dëshiron që të blej, që të porosisi dhe të blej sasi më të mëdha se normaliteti i tyre i përjafshëm, i përmuajshëm apo i përtremuajshëm, ata janë të lirë ta bëjnë këtë, dhe nëse në fund të periudhës së pandemisë nuk do jenë shitur, ne do t'ja blejmë nëpërmjet rezervës së shtetit. Pra, ka një sër instrumentash që një vend i vogël si Shqipëria dhe jo i pasur as pak, është në gjendje, për shkak të vëmendjes, të vendosë instrumentet asaj natyre për të garantuar jo vetëm baziken, po dhe përtej bazike, se sidomos ke linja ushqimore, jemi në normalitet të plot. Zoti Ministër, keni një shifër nga qendra kombëtare e biznesit, sa biznese kanë kërkuar që të mbyllen gjatë 10 ditëve të fundit? Dhe një pyetje tjetër, që t'i bëj, që të kemi mundësi të komunikojmë në mënyrë më të shpejtë, më dinamike. Sa përqind, sa është shtuar papunësia? Keni një shifër të parafort? Pra, janë gati për shkak të, le të themi, kufizimeve që jemi referuar, një pjesë e madhe e biznesit të vogël rreth gati rreth 31.000 sipërmarrje të vogla janë mbyllur. Që i referohemi bareve, restoranteve, kafeneve, po, rreth 30.000, rreth 31.000 në fakt, pak më pak se 30.000. Dhe ne jemi duke parë mundësinë e një pakete në kushtet e Shqipërisë për të furnizuar nevojat bazike të këtyre familjeve në 1, 2 apo 3 muajt që vinë. Unë mendoj që nga shifrat që kemi është goditur rreth gati 10 deri në 12% e punësimit, me statistikat e sotme, duke ju referuar nipteve dhe borderove, pra nipteve dhe borderove, 10 deri në 12%, sigurisht që e theksoj gjithmonë dhe jo pa qëllim, jemi duke folur për një situatë dinamike. Megjithatë, lista shteruse që ne kemi nxjerrë me urdhrin 193 e ndihmon sipërmarrjen që të ketë aktivitet dhe të mos dëmtohet nga urdhrat e ndalimeve në kohë, por sigurisht që dëmi për shkak të kërkesës dhe ofertës dhe logjistikës globale apo rajonale, mos të iki globale se do ishte paksi shumë, mund ta dëmtojnë sipërmarrjen, por mundësinë për të punuar, për të prodhuar, për të spedicionuar, për të ndërtuar, për të shkuar në bujqësi, për të bërë banking,
apo aktivitetet të tjera e kanë. E kanë dhe e kanë me ato kushte të akreditimit tek policia e shtetit, po pa kufizimin që kanë qytetarët deri në orën 1 të drekës, ose në orën 13, le ta themi. Ndërkohë, ju thoni që 30.000 biznese të vogla dhe të mesme kanë deklaruar mbylljen e aktivitetit të tyre. Ajo që më intereson më shumë është me fatin e të punësuarve të tyre, me çfarë do të jetojnë? Unë theksova, po nuk e di, besoj që nuk e erdhi qartë nga këtu ku jam unë në kryeministri tek ju. Ne sot kemi certifikuar gjithë statistikën për deri në datën 22 nga tatimet, dhe në ditët që vinë, kryeministri do të ketë propozimet në tryezë për të vendosur avancimin e njërës apo tjetrës paket për t'i shërbyer nevojave bazike të atyre që për shkak të kufizimeve që kanë dhënë urdhrat, kanë humbur punën për kohësisht. Unë e kuptoj donë që ju jeni ende në fazën e projektit, por të paktën një lloj garancie, një lloj informacioni para prak, mund të jepni për këtë shtres? Do ketë një pagesë që siguron minimumin jetik dhe nga kush? Nga shteti, nga kush? Se do kenë një mbështetje nga fondi prej 6.5 miliardësh i Këshillit të Ministrave, që është vënë vetëm për këtë punë, pra që i është akorduar Këshillit të Ministrave nga akti normativ për të shërbyer nevojat bazike të këtyre familjeve, qytetarëve që kanë humbur punët për shkak të kufizimeve me urdhër dhe me VKM që ka bërë qeveria. Aty ka një kombinim, dhe nuk jemi në fazën vetëm të projekteve, por jemi në fazën përfundimtare të detajimit të propozimeve të fundit, në mënyrë që në javën që vjen, pra gjatë javës, kryeministri të ketë përpara gjithë propozimet tona dhe të vendosi se në çfarë instrumenti do kaloj e para, çfarë instrumenti do vijë dyti, por po, është e garantuar që qeveria për biznesin e vogël, për atë që verifikohet që është i mbyllur për shkak të vendimeve tona për të frenuar pandeminë ose epideminë në vend, se pandemi është koncepti global, po patjetër do ketë mbështetje. Ju mbështetjet ju referuat në përgjigje, ju referuat fondit sovran prej 60 milion që ka vënë qeveria. Mirë, po ajo është thjesht vetëm një garanci? Nuk është fondi sovran. Nuk është fondi, nuk është 6.5 miliard që nuk është fond sovran. Është fondi i buxhetit të shtetit, ndërsa garancia sovrane është instrumenti që ne kemi afruar me paketën, është garanci për bankat në mënyrë që kur të shkojnë sipërmarrjet, të kërkojnë kredi për pagat, të shfaqen si klient pa risk, me zero risk, të plotësisht financueshëm për pagesën e pagave, e theksoj nëpërmjet bankave, në mënyrë që ato para mos t'i marrë pronari dhe pastaj mos të përfundojnë tek punëmarrësi, por të përfundojnë tek punëmarrësi drejt përse drejti në llogari të tij. Jemi duke folur për një garanci sovrane për $100 milion, e cila i ka mundësit që t'ju afroj sipërmarrësve që mund të kenë vështirësi likuiditeti, që të paguajnë pagat tek punonjësit 100% dhe të mos refuzojnë në asnjë rast nga bankat. Vetëm kur nuk duan sipërmarrësit, kjo është histori tjetër, jemi duke folur me një qëndrim pastaj që nuk do desha ta komentoja këtë sekond. Por, instrumenti i garanton bankave që ato nuk humbin
asnjë cent nëse dhe të gjithë kompanit dhe të gjithë sipërmarrësit janë plotësisht të financueshëm sepse reflektohen përpara bankave me zero risk për shkak të instrumentit të garancisë sovrane. 6.5 miliardë është ndërhyrje që ka Këshilli i Ministrave në dorë nëpërmjet aktit normativ për t'i shërbyer nevojave bazike të atyre që kanë humbur punën rishtas për shkak të vendimeve që ka marrë qeveria, vendimeve të kufizimit. Zoti Ministër, unë e shikoj që po hymë në një luftë nervash mes qeverisë dhe botës së sipërmarrjes. Të dyja palët nuk duan ta mbajnë këtë faturën e atyre që nuk mundet të punojnë për shkak të rrethanave të krijuara. Ju i thoni atyre që shkoni merrni kredi në bankë që të paguani punëtorët. Ndërkohë ata nuk janë se janë të imponuar. Ata mundet të mbyllin aktivitetin dhe t'ju thonë punëtorëve që deri 6 muaj jeni të pushuar nga puna, pas 6 muajsh hajdeni në punë, ose nuk e rihapin aktivitetin fare. Qa do ndodhi këto muaj me këta punëtor? Sa është shifra globale e tyre dhe mbi të gjitha një informacion utilitar? Pra një sekond. Shifra që këta do marrin ajo paga minimale, t'i vëm çfarë emri të doni, sa do jetë? Ilir, shiko çfarë thua ti tash. Ti thua, del në ekranin tënd të nderuar dhe thua që një sipërmarrës nuk i trajton punonjësit si asete, ai nuk është i kufizuar, jemi duke folur i dashur, jemi duke folur për kompanit që janë të lejuara të punojnë dhe janë shumë. Pra, janë shumë kompani. Ta ndajmë, ka një grup që me vendim qeverie nuk punojnë dot. Me urdhra nuk punojnë dot. Atyre ne do t'i shërbejmë duke ju furnizuar nevojat bazike me ndërhyrje nga buxheti i shtetit. Pjesës tjetër i kemi afruar një infrastrukturë financiare me një instrument shumë të rëndësishëm, garancie. Tani ti vjen dhe thua XY që ka mundësi të punoj, nuk i dashka qefit të punoj, ai nuk ka mundësi. Dhe për këtë gjë do pushoj punojësit. Po pse s'ka mundësi? Ti kthehemi mundësive. Cila është arsyeja që s'ka mundësi? Cila është arsyeja? Më thuaj një shembull. Sepse ka vjetra lloje biznesesh, zoti ministër, që nuk mund të arkëtojnë dot. Më thuaj një shembull. Dhe duke mos punuar, Më thuaj një shembull. Më thuaj një shembull, një tek. Më thuaj një shembull, mos fol në përgjithësi. Të jap ushtrimin. Ti më jep një shembull, unë do të jap ushtrimin. Ma thuaj. Shembulli që kanë këta që janë bëj një shembull. Shërbime që janë zëri më i rëndësishëm në buxhetin, në GDP-n e vendit. A janë shërbimet zëri më i rëndësishëm në GDP-n e vendit? Cilët? Pra gjithë shërbimet janë mbyllur, zoti ministër. Shërbimet futen hoteliere, shërbimet arsimore, private, të gjitha. Ilir, jo hotelierje nuk janë mbyllur nga me vendim qeverie, por shërbimet, kafet, restorantet, apo shërbimet kësaj natyre, unë i fut tek 6.5 miliardë që këta që nuk kanë mundësi të punojnë për shkak të vendimeve të qeverisë, pa tjetër që do shërben. Po unë po ja u them që ne tani ti marrësh vesh ti përpara se të vendosi kryeministri im. Tani ka dhe një logjik. Kaloi dje akti normativ. Sot u botua në fletoren zyrtare. Sot ne kemi punuar, unë vazhdoj akoma të punoj bashkë me stafet, gjithandej në mënyrë që nesër, der pas nesër, kryeministri të ketë propozimet, në mënyrë që gjatë javës të ketë mundësinë e deklarimit pasi të ketë vendosur se çfarë instrumenti. Tani ti thua, mi thuaj mua ti këto, para se ti ketë vendosur kryeministri. Po të them që në parim ne do mbështesim me nevoja bazike ata punonjës që kanë humbur punën rishtas për shkak të vendimeve dhe urdhrave që ka marrë qeveria. Për pjesën tjetër, që punon, por që mund të ketë vështirësi logjistike të ndryshme, që kanë të bëjnë me rajonin, me furnizimet e tyre ose me eksportet e tyre, ata kanë instrumentin e garancisë
Pra ata nuk janë të ndaluar nga VKM-t, ata janë të ndaluar, ata janë të kufizuar nga pandemia. Është luftë, është luftë. Dhe ti vjen thua tani po një biznesmen base s'do ai, do ta mbylli. Po si e mbyll ka ai, do ta mbylli për çfarë? I dha gjë urdhër qeveria mbylle, siç i dha XY biznesi, aty ka përgjegjësi qeveria dhe ndërhyn. Në pjesën tjetër lehtëson. Po lehtëson pra. Pra tashi që të mos bëjmë lojra fjalësh për qytetarët, jo për mua dhe për ty dhe për profesorin atje. Unë po them, ka dy korsi në këtë aspekt. Një, ata që janë mbyllur me VKM, pra që edhe me urdhra që thuhet, këta nuk punojnë. Kafja, restoranti, ky dhe këto bëhen 31.000 sipërmarrje. Këto bëhen 31.000 sipërmarrje. Këto sipërmarrje do mbështeten. Dhe do mbështeten shpejt. Sipërmarrjet e tjera që kanë vështirësi për shkak të ngadalësimit ekonomik, këto do lehtësohen me një garanci sovrane që të bëjnë të mundur që për shkak të mungesës momental të keshit, të likuiditetit, të përdorin garancinë sovrane për të paguar punonjësit. Pra, unë mendoj që jam shumë i qartë me këtë gjë dhe vetëm po të duash ta ngatrosh e ngatron. Zoti Ministër, ju e dini më mirë se unë, shumë më mirë se unë, se virusi më i rrezikshëm në ekonomi është paniku. Dhe paniku luftohet me ndërhyrje kirurgjikale. Pra kjo hemoragji që ju tha doon, luftohet me ndërhyrje kirurgjikale. A mos jemi vonë që këto ndërhyrje në ndihmë të biznesit, në ndihmë të atyre që u mbasin vendet e punës, duhet ishte bërë kohë më parë. Kur them kohë më parë, para një jave. Po çaj ke këto, o Ilir, kjo është pyetje, më fal, po kjo është pyetje tashi, dakor, ti ke të drejtën e pyetjes, unë mund të sillesha si Saliu që kam të drejtën e përgjigjes edhe të përgjigjesha siç dua unë. Tani kjo nuk është pyetje, ka qenë dinamik, ne duke pritur deri ku shkon gjëja, duke parë sa bien, si mund të bëj një planifikim pa parë se sa po bien të ardhurat Ilir. Si mund të bëj? Si mund të dal para shqiptarëve kryeministri Rama dhe ti thot, po, unë do bëj një paket me 120 milion, plus 100 milion, plus 150 milion, pa ditur se çfarë grope ka të ardhurat. Dhe kjo kishte dinamikën e vet javën e kaluar, sepse binin të ardhurat për ditë. Tani, kjo pyetje jemi vonë. Çfarë do të thënë jemi vonë? E dini që në shumë vende s'ka filluar akoma, e dini që 500 miliardëshi i Gjermanisë është garancia apo jo? E dini që erdhën gjithë bizneset, më shkruanin mua, kryeministrit mund të kenë shkruar qindra e mira që Gjermania ka vënë 500 miliardë. Garanci ka vënë. E dini sa shkon në raport me prodhimin e brendshëm bruto. Paketa e ndërhyrjes direkte nga buxheti plus garancia është 1.56% e prodhimit të brendshëm bruto. 1.46 ka Italia. Duke futur edhe heqjen e kamatvonesave 2.13%. Po ky është kurizi i Shqipërisë. Tani ti mund të thuash pse se bëret shpejt. Çfarë të bëjmë shpejt? Pa ditur se sa është gropa këtej në anën tjetër, po ne ç'a jemi? Ç'a jemi? Finance 101. Që edhe ata se bëjnë këtë gabim. Pra, ideja është ti shikon situatën, ndjek situatën, sondon, pastaj përtej sondimit shikon realitetin. Realiteti është ky që të thashun që në një muaj është $70 milion të rënja të ardhurave, vitin muajin tjetër rrezikon të dyfishohet duke parë çfarë të vëshëje, çfarë qarkullimi, çfarë punësimi, çfarë humbje punësimi, çfarë importi. Të gjitha këto fillojnë të sjellin në një lloj kalkulimi për të parë këtë muaj, muajin tjetër edhe muajin tjetër. Dhe del me një paket dhe thua po marr përsipër këtë goditje dhe do bëj këtë lehtësim dhe mbështetje. Se do balancën. Pastaj më shpejt po ta them që kryeministri Rama dhe qeveria e Shqipërisë ishin të parët që morën masa, gati njëshme Italinë. Gati njëshme Italinë dhe janë ndjekur nga gjithë kryeministrat e vendeve. Shifit, gjithë vendet po bëjnë atë që ne e bëm para 10 ditësh. Të gjithë po jo se po na kopjojnë ne, po se është gjëja më e domosdoshme për të bërë. Është domosdoshmëria e natyrshme të bësh atë që bëm ne. Prandaj të thuash që i bëm shpejt, i bëm vonë, jo. Do me thënë, të shpëtosh jetë njerëzish, është, le të themi, detyrë e kujdo e qeverisë patjetër. Të ndërhysh ashtu si ndërhym ne ishte
për shkak të shpëtimit të jetëve të njerëzve, ka konsekuencat e veta ekonomike, ato ne do t'i furnizojmë me mbështetje nga buxheti i shtetit. Bazike, më pyetje do jetë paga minimale, në varësi të numrave, mund të vendosim është paga minimale, mund të vendosim gjysma e pagës minimale, mund të vendosim një pagë gjysmë minimale, por po, ata që kanë humbur punën për shkak të urdhrave dhe vendimeve tona, do kompensohen në bazë të mundësive, siç e thot dhe kushtetuta, të mundësive financiare. Pra. Me pagë minimale? Dhe pjesa tjetër, që, më falni? Pra kompensimi do jetë paga minimale, ajo që është deklaruar, që është 220.000 lekë të vjetra, atë parashikoni. Nuk ta them ty pa 260 është ajo, nuk ta them ty se çfarë po hartohet përpara se kryeministri im ta vendosi. Të kuptova. Është ai që e vendos. Të kuptova. Në finale, në zinxhirin e vendimarrjes, ne furnizojmë me alternativa. Në këtë situatën e krijuar, punëdhënësit janë ata që të gjithë besojmë se duhen ndihmuar. Çfarë parashikoni, çfarë ndihme mund t'i jepni? Sepse unë për shembull gjatë këtyre ditëve kam folur me shumë punëdhënës, me shumë sipërmarrës, të cilët thonë që nuk kemi asnjë lehtësi. Vazhdojmë, detyrohemi të paguajmë paraprakisht tatimin e fitimit për vitin fiskal që ende s'ka nisur, ndërkohë që ne nuk kemi fare fitim dhe nuk e dim do a kemi aktivitet apo jo, që vazhdojmë paguajmë taksa për qira për aktivitete ku ne i kemi mbyllur, i kemi pezulluar aktivitetin në këto objekte. Vazhdojmë paguajmë taksa bashkiake. Çfarë propozimesh fiskale do ketë për të ndihmuar biznesin? Propozimi fiskal për të ndihmuar biznesin, dhe ti tani më kthesh mua që unë të kthem me detaje dhe të nxjerr që ata që kërkojnë atë mbështetje praktikisht janë në shumë raste larg asaj që është realiteti. Ja po ta them unë. Biznesi i vogël i gjithi nuk do paguajë tatim fitimi. Po kujt i referohesh ti që po paguajnë tatim fitimi avans se më the që unë takoj biznese. Unë kam takuar virtualisht qindra e qindra biznese dhe shoqata për ditë. Po për ditë, me nga 3-4 takime në këtë sallë, në atë ekran, ku bëjmë biseda të gjata nga 1 orë dhe nga 1 orë e gjysmë. Tatim fitimi paradhënie? 0. Tatim fitimi është i konceptuar me formulë e bazuar në të ardhurat e vitit kaluar dhe të lejon të rikalkulosh që të mos paguash nëse të ka rënë e ardhura, që të mos paguash në bazë të vitit kaluar, po të paguash në bazë të ardhurës që ti ke duke shkuar te tatimet dhe duke argumentuar në fund të periudhës gjys vjetore. E para, e dyta, asnjë tatim nuk do shtyhet. Përveç ajo e biznesit të vogël, që tatim fitimi për biznesin e vogël, asnjë tatim. Po pse çfarë doni ju? Doni që e dini juve se sa është dëmi? Në qoftë se ne shtym për një muaj, e dini se sa është? 21 deri në 24 miliard, 240 milion dollar. Ku do i gjesh parat për pensionet? Po pse më mendoni juve se po ta lësh, se vetë ju referove, shiko se do të degeneroj financa. Nuk do të degeneroj financa. Po ta them unë tani, do ja dali financa, do ja dali. Ja po ta them unë tani, dhe në fund të periudhës do ta shikoni, do ktheheni, do shikoni që gjithë situata financiare në mbështetje të situatës që është fokusuar tek shpëtimi i jetës së njerëzve, do ja ke dalë, po si do ja ke dalë? Po me kujdes, se të thuash tash që hajtë ja shtym këtyre tatimet. Të drejtë mund të kenë, ose mund mos kenë. Ndërkohë, është rast pas rasti. Shumë kush ka të drejtë, shumë kush mund mos ketë të drejtë. Ti thua hajtë shtym tatimin, ti më thua mua të vëshën, po të vëshëja është rezultante e asaj që ke shitur. Pra nuk të vjen njeri të kërkoj të vëshë, ke shitur 10, e duhet paguash 2, edhe të kërkoka hajde paguaj ti 5. Jo, shite 5, të paguash 20% të pesqes në atë
strukturë të VSH-s. Shite 10 do paguash 20% e dhjeqes. Tatim fitimi e rakordon me tatimet në gjys periudhë. Pra, thënë kjo, jo, unë më besoj, jam shumë i bindur që shtyrja e tatimeve është e gabuar, e gropos shtetin. E gropos, i heq mundësin shtetit të paguaj policin, paguaj ushtrin, të i shërbej mjekësis, të bëj paketën. I heq mundësin të bëj paketën. Ku do gjesh parat për paketën, o Ilir, në qoftë se ti shty një, e shty dy? Po se më thanë, ore, pse si shtyni këto pagesat e energjisë elektrike? Oh, po si u shtykan pagesat e energjisë elektrike? Si u shtykan? Do me dhënë, i bie që muajin tjetër, osheja të mos ketë para për të bler importin e energjisë, e të paguaj pagat e tjera. Në luftë jemi, Ilir, në luftë jemi. Në qoftë se dikush vjen dhe thot që unë në luftë dua të jetoj si në paqe, nuk është e mundur. Fizikisht, psikologjikisht, realisht edhe fizikisht bashk, edhe moralisht po deshe ti, edhe për atë që ka mundësi të jetoj një lloj. Është e pamundur. Pra, ai që kërkon të trajtohet nga jeta në kohën e luftës si në paqe, është iluzionist, ose është i paqartë, ose e bën me qëllim për të ngatruar dynjan. Në luftë të kërkosh ti të jetosh si në paqe, po jeton ti si në paqe se kemi folë në telefon 100 herë bashkë ne. Çka kemi thënë? S'dalim këtu, s'vemi këtu, s'japim dorën atij, nuk rim dot në radhë më shumë se 2 metra, nuk u takuam bashkë në studio, e të tjera që janë pafund. Dikush ka humbur punën, dikush nuk arrin dot të vejë të marrë pensionin, dikush nga frika po dhe legjitime, dikush nuk ka ku të marrë ndihmën ekonomike edhe i shkon bashkia nëpërmjet gjithë strukturës që ka ndërtuar Ministria e Mbrojtjes. Po të mos kishim këtë histori, s'do kishim bërë të diskutim. Është luftë. Në kohë lufte nuk jetohet dot si në kohë paqe. Nuk jetohet dot. Këtë barë, kush do ta mbaj donë? Buxheti i shtetit çfarë do përballoj? Sepse ende nuk kemi të qartë donë, nuk kemi një transparencë të plot, çfarë shpenzimesh qeveria ka reduktuar ose pritet të reduktoj nga buxheti i vitit 2020. Po ti më pyete për paketën, tani më pyet për shpenzimet. Pra, çfarë do përballoj qeveria? Ja ta them unë, është dinamik. Po presim 400 milion në 3 mujor të bien, në 4 mujor të bien të ardhurat. 400 milion është 10% gati e të ardhurave totale. Dhe në këtë mënyrë ti kupton çfarë grope i krijohet buxhetit. Në anën tjetër, buxheti ka kërcyer me 3 shifra, po 2 që janë të drejtë për drejta, është $120 milion, që është fondi anti-Covid i ndarë në ato ministri që ju referuam, i ka kërkuar, lejuar dhe dekretuar që biznesi vogël t'i spostoj pagesën e tatim fitimit për 6 mujorin tjetër, ka dalë me logjikën e garancisë sovrane, i ka hequr nga kurizi kamat vonesat 211.024 familjeve $150 milion, dhe ky është plani A. Ka shkurtuar një sër koncesionesh, ka prekur disa shpenzime. Vetëm një koncesion është shkurtuar. Planin B. Ai i check-upit. Që mos po ja fut kot. Më fal, Gjirokastrit që ja fut kot. Po pse ja fut kot? Më thoni një koncesion tjetër që është shkurtuar. Një nga gazetarët më të mirë të këtij vendi, më fal. Ti që je një nga gazetarët më të mirë të këtij vendi dhe të thuash këtë, më thoni don vetë check-upit çka keni anulluar tjetër. Duhet të kisha brifuar. Check-upi 1. Po. Check-upi 1 është pezulluar gjithë territori i Shqipërisë për laboratorin, dhe laboratori që ka ndërtuar i vihet në dispozicion tani Ministrisë së Shëndetësisë anti-Covid. 2, pra laboratorit, pra check-upi laboratori. Janë prekur të 3 koncesionet e mbetjeve. Është prekur, janë hequr nga buxheti të 2 koncesionet e rrugëve.
Baldreni, Milot Baldreni, tamam, dhe Ducati, pra Oricum Ducati. Pra, janë prekur këto koncesione dhe unë shpresoj që mos shkojmë te plani B. Unë shpresoj që mos shkojmë tek plani B. Deri sot koncesione që ju tha don, jo Ducati, jo Milot Baldreni, jo këto. Më dëgjoni zultem, zoti ministër. Këto koncesione që ju sapo përmendët tani dhe që për herë të parë bëhen publike, këto janë që do jenë në të ardhmen në planin B apo janë bërë tashmë, janë pezulluar tashmë, janë anulluar? Jo mor janë prekur të gjitha. Dhe këto i ka anuncuar kryeministri. Zoti Babaramo, këto i ka anuncuar kryeministri që atë ditë. Pra, nuk është se po i them unë për herë të parë. Ka qenë vendimi i tij drastik për t'i prekur në planin A. Pra, plani A, dhe ki parasysh që duam edhe një balancë ndërkohë, që ekonomia thahet, ti në planin A vazhdon me kujdes të mbash një ritëm të kujdesshëm shpenzimesh. Në qoftë se të ardhurat fillojnë dhe degradojnë përtej atij planifikimi që kemi bërë ne, sigurisht që ti shkon te plani B. Se je i detyruar të shkosh te plani B, dhe plani B ka masa të tjera, ka paket tjetër, patjetër. Ndërkohë ju thatë dhe unë me shumë të drejtë që po përjetojmë një hemoragji ekonomike dhe duhet sigurisht infuzion gjaku. Nga do të dalin këto para do induktohen? E kellafi do induktohen tani apo kur të mbaroj pandemia? Po gjatë procesit, duke ecur. Gjatë procesit ne rialokuam shpenzime dhe u zgjeruam fiskalisht për të ndihmuar qytetarët në nevojë dhe familjet në nevojë, me paketën. Në planin B, do zoti Kurz vjen, do kemi instrumentet e tjera. Kur të mbaroj pandemia, të garantoj që do kalojmë në një plan të rimëkëmbjes të detajuar të rimëkëmbjes ekonomike, edhe nëse pyesni se ku do i gjejmë parat, unë do të referohem këve përgjigje i ka dhënë kryeministri në Durrës gjatë tërmetit, do t'i nxjerrim nga fundi i dheut. Nga fundi i dheut, por ndërkohë të gjithë janë, se në qoftë se u bë konferenca e donatorëve, ajo ishte para pandemisë, ndërkohë të gjithë janë duke shtrënguar, të gjithë janë marrin masa restriktive, gjitha vendet, gjitha institucionet financiare, ndërkombëtare. Ku do gjenden? Do shtohet borxhi? Komisioni ka konfirmuar vazhdimin e grantit. Si dhe njerë? Po, për çfarë u kujdesëm që ta ulnim borxhin në 6 vite? Që në një ditë të zezë si kjo, që bie shi, borë, breshër, gur nga qielli, të kesh mundësi, dhe a e dëgjuat presidentin e komisionit? A e keni dëgjuar Trumpin? Presidenti e komisionit doli dhe tha, pezullohet pakti i stabilitetit. Vendet lejohen të zgjerojnë deficitet në ndihmë të qytetarëve në luftë anti-Covid. Banka Qendrore Europiane, plani i likuiditeteve për të blerë bono thesari të vendeve anëtare. Banka Federale, pra Federal Reserve, që është Banka Qendrore e Shtetet Bashkuara, e çoi edhe një herë e uli interesin. Keni parë Trumpin me 3 trilion. Nga i gjeti? Nga i gjeti? U zgjerua fiskalisht pra. Po për çfarë është dhe shteti, dhe buxheti, dhe koncepti i borxhit? Për ditën e zezë është. Po ne kemi të shënuar edhe në ligjin organik, i kemi dhënë të drejtën vetes si qeveri, jo kësaj, po çdo lloj qeverie që në ditë të tilla ta loj rregullin fiskal mënjan dhe të futet në zgjerim fiskal për të ndihmuar qytetarët dhe për të frenuar rënien ekonomike, se do një njektim në ekonomi nesër. Çfarë nën kuptoni me zgjerim fiskal? Rritje taksash në të ardhmen për biznesin? Zero. Zero taksa të rritura. Si do bëhet ky zgjerim fiskal? Kemi zgjeruar
deficitin fiskal. Deficitin fiskal. Kemi zgjeruar deficitin fiskal. Në qartë. Ndërkohë, çfarë sinjale shkeni nga donatorët e konferencës së famshme të para 2 muajve? A ka mbritur ndonjë fond apo janë anulluar të gjitha sepse gjithë donatorët në vendet respektive gjenden në kushte të vështira? Asgjë s'është anulluar. Komisionin e punoj me komisionin për 115 milionë. Një pjesë e vogël është arkëtuar. Jemi në diskutime me Bankën Botërore, me Bankën Islamike, me Bankën e Këshillit të Europës. Jemi në vazhdimësi me Turqinë për të rakorduar fillimin e punimeve të rindërtimit. Jemi në diskutim të P2-s të planit detyruar vendor, ku do të investojnë Emiratet e Bashkuara me 2.000 shtëpi. Janë hapur 2 tendera të mëdhenj nga FSHZ-ja dhe nga Bashkia e Tiranës për ndërtimin e 3.400 shtëpive dhe 59 shkollave, edhe kemi dhe setin tjetër të infrastrukturës shoqëruese dhe të rikonstruksionit të shkollave. Kështu që jo. Zoti Ministër, në fund do doja t'ju pyesja për pjesën më dramatike të kësaj situate. Më fal. Po? Ja, më fal. Në ditë paqe, përgatitesh për ditë lufte. Në ditë lufte, lufton për të mbijetuar që të përjetosh ditën e parë të paqes i qartë për vazhdimin dhe zhvillimin. Do doja t'ju pyesja për planin e rindërtimit. Çfarë ndodh me ata që janë në çadra? Kur do nis ndërtimi shtëpive dhe a ka ndryshuar gjë në agjendën e qeverisë don? Afatet janë të njëjta, kur do nisi ndërtimi i tyre? Ta thash, po si duket e ke pyetjen të para përgatitur siç je ti ashtu gjirokastrit mitikuloz që i ke përgatitur ato pyetjet që dije sot një nga një, edhe megjithse unë të përgjigja ti prapë bëre pyetjen se je inventarizues, siç ke qenë gjithë jetën. Jo, unë e përsëris pyetjen ku nuk marr përgjigje. Po e morëm përgjigjen. Dakor, po ta jap prapë. Po. Programi i rindërtimit vazhdon. Janë hapur 2 tendera të mëdhenj. Një tender është i hapur nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Bashkia e Tiranës, më vete për 3.400 shtëpi. Dhe besoj që mbyllet, në mos gabojmë unë, në mëngjeset e javës që vjen, pra të ënë ose të martën. Ndërkohë, në datën 28 në mos gabojmë të premte, Fondi Shqiptar i Zhvillimit mbyll tenderat e rindërtimit të 46 shkollave. Bashkia e Tiranës ka hapur tenderat për projekti det për shkollat. Fondi Shqiptar i Zhvillimit po përgatit ofertën pra për edhe planet për infrastrukturën shoqëruese të shtëpive. Nuk ka ndryshuar asnjë gjë. Dhe ndërkohë ne ndërtimin si sektor e kemi lejuar të punoj në atë listë. Turqia vazhdon për të përmbyllur në detaje planin e detajuar, pra plani detajuar projektet, më mirë ta themi në gjuhën teknike, projektet e ndërtimit të shtëpive në Laç nuk ka ndryshuar asgjë. Emiratet, pra Abu Dhabi, është duke na konsultuar në P2-n, pra në planin e detyruar vendor, aty ku do të ndërtoj 2.000 shtëpit. Dhe atë që kemi thënë, si që jemi sot, shpresoj që historia e virusit mos të vijë duke u agravuar, por të filloj të ulet. Në 31 dhjetor, ato shtëpi individuale, njësi individuale që jemi referuar se e haruam terminologjinë e rindërtimit, ato në 31 dhjetor, ata qytetarë sërish do futen në përshpi. Zoti Ministër, falenderoj për intervistën. Dhe uroj punë mbar. Edhe unë juve falenderit edhe falenderoj edhe profesorin. Falenderoj edhe profesorin se dëgjoj gjatë një bisedë midis 2 gjirokastritësh. Se gjysmë në ndej kam dhomë.
Dhe një faleminderit zoti ministër. Sa do zgjasë kjo krizë pas pak në pjesën e dytë të këtij emisioni, pas një hapësire të shkurtë publicitare me profesor Arben Gjatën. Publicitet. Rikthehemi sërish në studio me profesor Arben Gjatën, rektorin e Fakultetit të Mjekësisë të Tiranës, të Universitetit. Kemi bërë universitetin. Po. Ka 7 vjetë. Pyetja drejt për drejt, profesor. A ka arritur piku i virulencës së kësaj epidemie? Jemi akoma në fazën e hershme. Jemi herë. Unë besoj që kjo javë dhe java tjetër duhet t'jenë javë shumë të dhimbshme për ne, me rritje numrash, dhe do presim për të parë çfarë efektesh pastaj ka pas karantina, edhe sa mirë kemi zbatu karantinën për të parë si do jetë vala goditës. Kur mendoni ju, kur e parashikoni se mund të arrihet piku? Atëherë janë bërë disa studime, ose më mirë me thënë, disa skema parashikimi, unë jam në asaj fushë, kështu që sepse janë skema që bëjnë epidemiologët, të cilët merren me numrin e rasteve të reja që shfaqen çdo ditë, sa shpejt shfaqen këto raste të tjerë, jemi në kurba të pranueshme, por varet sipas variantit më të keq dhe variantit më të mirë, dhe aty ka disa opsione, opsion më pozitiv dhe opsione më negativ. Pra, mund besoj që, ose siç mund të gjykohet shumë thjesht, është që Shqipëria për pak ditë bën 2 javë nga momenti që u zbulur rasti i parë, dhe duke qenë që koha e inkubacionit, ose koha që është i fjetur ky virus shkon deri në 2 javë, atëherë i bi që nga mesi kësaj jave ne të fillojmë të kemi shpërthimin atyre rasteve që janë infektuar, dhe pastaj kjo do vazhdoj 1 javë, 2 javë, 3 javë, varet sa është përhapur dhe sa shpejt është përhapur në popullat. Nuk kemi dhëna tani që ta dimë sa shpejt është përhapur në popullat. Dhe çfarë efekti kanë pas masat karantinuese që janë marrë. Për të pasur një prognozë të saktë, profesor, na duhet të dimë, bëjmë dhe teste, apo jo? A janë të mjaftueshme, a janë mjaftueshme 30 deri në 50-60 teste që bëhen në ditë për të krijuar një ide, një panoramë të gjendjes? Atëherë varet çfarë politike ndjek. Në Shqipëri është të paktën ato vendimet e para që janë marrë, prapë jam jashtë fushës, por i di nivelit pse janë marrë vendimet. Ato vendimet e para që janë marrë sipas rekomandimeve që ka dhënë OBSH-ja, që rekomandimet e para të OBSH-s ishin që testimi bëhet me rekomandim të infeksionistit për pacientët që kanë shenja klinike dhe pastaj ndiqen kontaktet e atij pacienti që del pozitiv. Pra në Shqipëri është ndjekur kjo taktik. Sot, ose para disa ditëve, dëgjova drejtorin e bankës e OBSH-s që thotë teste. Tani testet varet se si i shikon. Për shembull Zvicra, megjithëse drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë teste, qeveria zvicerane tha kur jemi në fazë pandemie, tani në çka kuptimi ka të bëjmë teste, kur ne duhet ta mendojmë, dhe unë mendoj që dhe në Shqipëri, çdo qytetar shqiptar do mendoj veten sikur është i prekur nga koronavirusi dhe të sillet sikur ka koronavirus. Qëllimi i testit kush është? Qëllimi i bërjes shumë testeve është të evidentosh ata që ke pozitiv dhe të izolosh. Sigurisht. Parandalim, profilaksi. Po. Tani kjo të bëhet në tapet në Republikën e Shqipërisë me 2.800.000 banor, me gjithë strukturat që kemi ne, mund duket shumë e vështirë që ta realizojmë gjithë Shqipërinë. Pra dhe nuk është vetëm problem shpenzimesh, por problem infrastrukturës. E bie të bëhet teste në tapet, Tiranë, Durrës, Vlorë, marrim 2.800.000 banor të bëjmë secili test. Sepse kjo nuk kupton bërjen e testeve në tapet. Që të kuptojmë. Pra në qoftë se do ndjekim atë që ndodhi Korea e Jugut, ose atë që po bën Venet sot, ose atë që kanë bërë në mënyrë eksperimentale në disa zona në Itali, është një studim i VOS, që është në një fshat, një qytet e vogël me 3.000 banorë, që i bën testet 3.000 banorëve për të parë si ishin rezultatet dhe i dolën që 75% ishin të infektuar, dhe ndërkohë fshatin e trajtuan të izoluar. Dhe bile i dilte që duke qenë të izoluar brenda,
kishin rezultate më të mira dhe më pak komplikacione, pavarësisht se ishin testuar apo nuk ishin testuar. Pra është një problem që i takon epidemiologëve dhe ka argumente ndryshme, pra Zviceranë thoshte meqense është epidemi, pardon, se gjithmonë bëhet gabimi i pandemisë. Meqense është epidemi, atëherë ne duhet të bëjmë testet pacientëve, diagnozën dhe atyre që janë kontaktet të afërt. Kjo ka të bëjë kryesisht, pra që t'jemi të qartë se po bëjmë testet, kjo ka të bëjë në radhë parë, situata që jemi sot dhe shpresa që kemi, që ky vend ta kalojmë me sa më pak dhimbje, është ndërgjegjësimi i qytetarëve, të cilët duhet të ruajnë në mënyrë absolute ato rregulla që janë thënë, të zbatojnë ligjet edhe rregullat e distancimit social. Kjo është e vetme mënyrë. Nuk influencojnë, nuk besoj se influencojnë testet në Shqipëri. Tek 127 telefonojnë të paktën 5.000 veta në ditë. Jo, telefonojnë dhe më shumë se 5.000, 6 deri në 7.000 në ditë. Qoftë se do pyet sa telefonojnë për Covid, janë 2 deri në 3.000. Por ndërkohë telefonojnë do në 2 deri në 3.000, thatë ju do në për Covid. Tani ndërkohë bëhen vetëm 30 deri në 50. Po sepse, je po të shpjegoj edhe herë. Dhe tani do në ta mbaloj pyetjen profesor. Këto shifra, a lën mundësinë që të ketë njerëz që nuk testohen dhe mund të jenë të prekur dhe ata nuk izolohen dhe bëhen bartës dhe bëhen do një min me sahat në shoqëri? Pyetja ime është kjo. Po. Çfarë është kërkuar? Është kërkuar nga të gjithë që njerëzit të qëndrojnë në shtëpi. Të izolohen. Me test, pa test, ne duhet vetë izolohemi, po i kërkohet njerëz të rinë në shtëpi, mos dalin nga shtëpit, me përjashtim atyre që kanë detyrim për të shkuar në punë, me përjashtim të atyre që kanë detyrim të bëjnë gjëra të domosdoshme, i është kërkuar të rinë në shtëpi. Mundësisht 2 javë, mbyllin derën, dalin një javë të blenë ato ushqime që duhen bler që janë të domosdoshme dhe të ruhen në shtëpi dhe në shtëpi të sillen me njëri tjetrin, sikur janë të gjithë të infektuar. Pra të ruajnë distancën nga gjyshit, të ruajnë distancën nga fëmijët. Kjo është ajo që është kërkuar. Nuk besoj se ti do bësh më shumë, të thash dhe herë, nuk du të hyj këtij debati se s'është fusha ime, po të ishte epidemiolog ose të ishte infeksionist, mund të u shpjegote shumë më mirë se unë, po kjo është ajo që unë paktën kam dëgjuar edhe ka opinionet ndryshme lidhur me këtë. Në djenin do se kërkoj ndjes do mund të bëj dhe pyetje naive, sepse nuk jam... Nuk është problem fare. Por, në imagjinatën time karantina o është, o s'është. Karantinë part-time nuk ka. Do në si... Qa efekte shka kjo? Do në që njerëzit edhe mund të shkojnë në punë, po edhe do në mund të dalin me orar që të dynden në përdyqane. Atëherë, karantina... Ka efekte apo jo këto masa që janë marrë? Natyrisht që kanë efekte. Pra midis raportit, nëse kujtohet ditë e para, u morë një vendim, unë e maj mund ditën e parë, ditën e dytë në mbyllën shkollat. Po. Dhe dilën në Tiranë dhe duke sikur ishte festa verës, ne kishim fillu pushime dhe gjithë lokalet ishin plot. Dhe gjithë restorantet ishin plot, dhe gjithë parqet e Tiranës ishin plot. Dhe ka qenë pikrisht ekipi mjekësor, unë atëherë nuk kam qenë pjesë e atij ekipi, sepse jam angazhuar shumë më vonë kur doli problemi i burimeve njerëzore. Është një ekip shumë i mirë, i përbërë nga specialistët më të mirë që kemi ne të sistemit të epidemiologjisë infektive dhe Institutit Shëndetit Publik, të cilët kanë këmbgulur që të thellojë karantina. Tani këto janë pyetje, me thënë drejtën janë pyetje që duhet i bënin epidemiologëve, po të pyesja mua si individ, ose kush është mendimi im me ato njohuri që kam unë në këtë fushë, do ishte që duhet bërë si në Kinë. Karantinë plot një herë në 3 ditë, ditë e njëri nga shtëpia. Po nuk jam unë specialisti që mund të t'ju kthej këtë përgjigje. Unë besoj që specialistët, ata që janë marrë dhe që kanë rekomanduar, kanë gjetur ndoshta këto rrugë që mund të duken më të përshtatshme. Megjithatë, mjafton që ti e ul mundësinë e kontaktit. Dhe ul mundësinë e përhapjes së virusit. Ne shpresojmë që kjo të bëj, kush është qëllimi? Nuk është qëllimi që nuk do smuremi dhe nuk do përhapet Covidi. Covidi me siguri do ta bëjë vetëm.
Problemi është sa shpejt i kapi njerëz. Sepse karakteristika këtij virusi është që ka përhapje shumë të shpejt, smur shumë njerëz, një pjesë e madhe këtyre njerëzve as e din që janë smur. Po ajo pjesë që smuret duke erdhur e gjitha në të njëjtën kohë në spital, përmbyt çdo sistem mjekësor në botë. Pra, jo më larg se 3 ditë më përpara, qeveria zvicerane shpalli masa ekstreme të karantinimit dhe i kërkoi qytetarëve të zbatonin karantinën. Dhe i tha që brenda 10 ditëve, nëse ne nuk zbatojmë këto masa, sistemi shëndetësor zviceran nuk është në gjendje spitalor ti përballet sfidës së pacientëve që vijnë, duke u nis nga ato kurbat që bëjnë. Çfarë bëri Italia? Pse bëri lockdown total Italia? Çfarë ndodhi? I ndodhi që nuk përballohet dot. Dhe po flasim, nuk e përballoi dot Lombardia. Po flasim për majën e diamantit të sistemit shëndetësor italian dhe një nga sistemet shëndetësore më të mira në Europë. Pra nuk e përballoi dot Lombardia. Për çfarë arsye afroi spitalet luftanjet spital Trumpi pranë brigjeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Sot po dëgjoja deklaratën e rektores të Universitetit të Shkollës Mjekësisë të Chicagos, e cila i bën dhe thirrje qytetarëve të rinin shtëpi, zbatonin rregullat e qëndrimit dhe krahasoi me një epidemi të vitit 1918 midis St. Louisit dhe Filadelfias, që St. Louis shpalli karantinën, Filadelfia bëri festimin dhe paradën e ushtarëve që do ishin gjatë luftën e parë botërore. Dhe mbasi jave, St. Louis kishte pak të vdekur dhe pak të prekur, në Filadelfia nuk kishte numrin e mjaftueshëm spitaleve dhe dhjetra të vdekur. Pra, është duke unë tentuar të ndiqni politik, e cila në radh parë tenton që kjo kurbë mos marri lart dhe tulet poshtë përherë, po të ketë një rritje graduale në mënyrë që kapacitetet që ne kemi ta përballojmë, pra ne të kemi mundësi si mjek, si shëndetësi. Është aspekti teorik. Tani në praktik. Ky është dhe praktikisht për këtë punë. Praktikisht doja t'ju thosha kështu. Në terren, si është situata tek spitali infektiv? Atëherë ne do ta shohim këtë aktualisht, ne kemi vende bosh, ne tani që jemi duke fol, spitali infektiv ka vende bosh dhe 2 spitale tjera që janë përgatitur për të pritur smurët, janë me vende bosh, por ne nuk presim këtë periudhë. Presim kur të vi vala godicë. Pra, në momentin që vjen vala godicë, ti e shef si ka influencuar procesin e distancimit social. Dhe në atë momenti mund ta thellosh procesin e distancimit social. Mund ta thellosh. Me çfarë masash të tjera? Duke thelluar karantinë. Mbyllur gjithë këto call centrat, fasonet. Absolutisht call centrat, fason çdo gjë. Po them është do mbash vetëm në shumë vende të botës. Tani unë nuk jam ekonomist, dëgjum ministrin që foli gjithkohon, unë jam mjek. Po. Dhe unë nuk e shoh nga pikpamja, domethënë kur merr një vendim duhet i shohësh gjithë. Duhet të dëgjosh dyja. Tani po të ishte për mua, po të ishte thjesht në dorën time dhe mos kishim këto element tjerë, do isha vu çelësin e Shqipërisë që para javë. Po çelës plot. Po këtu varet janë edhe element tjerë, se duhet të furnizoj rrjeti esencial, se njerëzit duhet hanë bukë, njerëzit duhet vishën, duhet kenë drita, duhet pinuj, pra është domosdoshme që shërbimet të funksionojnë. Është domosdoshme që spitalet funksionojnë, por pjesa më e madhe e popullatës nuk e ka problem, nuk duhet ta kishte problem të rriten në shtëpi, por është një problem tjetër, është problemi i ndryshimit nga rutina. Unë mund të ri me qef në shtëpi të lexoj libër, por kur më thonë që duhet të rish në shtëpi në vjen për dalë. E ndaluar ashtu nduse. Është ajo molla Adamit. Të hëngër mollën edhe. Se ishte ndaluar, i tha, i kishte gjithçka në paraj, sa të mos atë, vajte në hëngër të dy. Të ndimi. Por flasim sërish për kushtet don. Është folur don që jemi keq me respiratorët, nuk ka, janë të pamjaftueshëm në dijenin tuaj. Çfarë po ndodh dhe çfarë pritet të vijë? Shqipëria ka një numër respiratorësh
i cili ishte i parashikuar dhe i mjaftueshëm se për gjithë vendet e tjera për të plotësuar ato nevoja që kishte mjekësia shqiptare për respirator. Nuk besoj se njeri në Shqipëri ka dëgjuar që një pacient ka vdekur se s'kishte respirator. Ashtu siç nuk ka bërë vakina asnjë vend botës, që me atë kapacitet respiratorësh ta pësonte dikush për shkak mungesë respiratore. Ndërkohë në Itali po merren vendime maltusiane nga mjekët. Dura. Kthej përgjigje. Ky do jetoj, ky do jetoj. Po, para se të ndodhte kjo, kishte bënte vakinë në Itali që diste se s'kishte respirator? Jo. Pra, jemi në një sistem që planifikon ato kapacitete në bazë nevojave dhe... Po ndërkohë kur e shikon në Kinë, plas tani do epidemia... Po s'mbletet përgjigjen. Okej, dakor. Po s'mbletet përgjigjen, tani, në moment Shqipëria kishte rreth 190 respiratorë, mos gaboj. Po. Dhe qeveria është bërë përpjekje që në atë kohë që të merresh rreth 100 respiratorë. Dhe ishin porositur bile 100 respiratorë që do vinin në Shqipëri, të bëheshin nga 190 290. Në atë vend ku do blej, ndodhi e njëjta histori që ndodhi këne dhe u bllokua eksporti. Po. Pra, me sa di unë, ose nga sa na është thënë, sepse kemi qenë në zyrë dhe kemi pyetur do vinë janë teritorin e Shqipërisë respiratorët, kemi qenë mbledhjet burime njerëzore. Thanë respiratorët janë të porositur, do vinë. Respiratorët nuk kishin në teritorin e Shqipërisë, ishin siguruar, pritej të vinin. Ato respiratorë nuk erdhën, po ndërkohë shqyr, në sa vende që u largua epidemia, vazhduan të prodhonin me shumicë respiratorë, si që kishin prodhuar dhe tani ka mundësi, është mundur që të vinë. Pra, ndërkohë me sa diun janë porositur një sasi e konsiderueshme respiratorësh, që pritet punë ditësh të vinë, është porositur gjithashtu një sasi e konsiderueshme respiratorësh të cilët kanë një funksion të veçantë, pra nuk janë për të përdorur për çdo gjë, janë respiratorë që janë probleme teknike që dhe unë nuk jam, meqenëse si jam reanimator, nuk t'i shpjegoj tamam, po kanë ca regjime funksionimi, të cilat janë mjaftueshme janë mjaftueshme, janë fiks të përshtatshme për këta lloj smurësh. Dhe janë krijuar ambiente të tëra, të cilët gjatë këtyre ditëve është bërë konstruksione. Për shembull, të zëm kirurgjia ishte planifikuar për të shëmbë. Ne lam spitalin e vjetër të kirurgjisë dhe kirurgjia të shëmbë. Në vend që të shëmbë kirurgjia, u shtruan linja të reja oksigjeni për të siguruar presionin e mjaftueshëm që duhet për të mbajtur në punë këto makina të cilat mbështesin jetën. Dhe do doja të përshëndesë në mënyrë të veçantë dy djem, një nga Vlora, një nga Kavaja, që dje në darkë, nga paraditja më kontaktuan dhe thanë që jemi gati të prodhojmë, ishin nga ta që prodhojnë dhëmbët edhe protezat dentare. Kishin të parë një profesor në Itali që me një aparat mund baje dy pacient, pra me një aparat të shërbeje një kosisht dy pacientë, pa dhe mundësin të lidhemi me ata miqt italianë, edhe me atë persone që e kishte bërë, në e solli projektin, ata e derdhen projektin, e derdhen atë tubin që shërben dhe këtë punë, dhe sot e provuam dhe funksionate. Pra kjo në krijon mundësi të dyfishojmë kapacitetet dhe të respiratorëve që kemi, nuk kemi ndërmend ta provojmë, ta përdorim tani, por në kushte ekstreme. Nuk do të jetë individuale e sterilizuar. Tani natyrisht po bëhet fjalë për gjëra sterilizuara, se ti jep ajër, nuk të merr ajër. Pra është një tub që ti jep ajër me presion shumë të lartë. Dhe futet brenda një maske, pra nuk ka problem. Nuk është një tub që futet në gojë, është një tub që del nga aparati. Është si tub ti që ujtë qezma që del nga burimi, shkon dhe ke ty dhe ke tjetër. Dy tubat nuk komunikojnë me njëri tjetër? Jo, po mund të komunikojnë, për janë nxjerrje, nuk janë në thithje. E qartë. E kupton, ka presion shumë të lartë, nuk të merë, është për të nxjerrë. Pra, është një gjë që gjerë se kanë bërë në Amerikë, dhe se kanë bërë në Itali, t'jeni të sigur që... Por funksionote dhe kjo dyfishot e kapacitetin, bile unë du t'i përshëndes se i kanë bërë të gjitha me shpenzimet e veta, dhe ishin gati të gjitha t'i ofrojshin me shpenzimet e veta. Pra kanë Shqipëri njerëz që nuk janë as pasur të mëdhej, për janë teknik
që kanë një laborator. Ka një dije, ka një know-how. Jo, që kanë zëmër, edhe shpirt, që dhe ato pak para që kanë, t'ja vënë në dispozicion këtij vendi dhe këtij populli. Është folur shumë doon për kushtet në cilat punojnë mjekët, sidomos ta që janë në reanimacion ose që janë kontakte drejt për drejt me të kontaminuarit, me të prekurit. Si shpjegoni faktin doon që ka një numër të lartë të tyre të infektuar? Nuk janë mungojnë kushtet? Atëherë t'ja u shpjegoj, se po të më lësh të përgjigjem, me bërë pyetje mund të përgjigjem. Atëherë, ke dëgjuar në një nga mjekët ose personeli infektivit që është smur nga koronavirus? Jo, nuk kam dëgjuar. Kush është kontakt drejt për drejt? Janë mjekët dhe personeli infektivit. Por ata i kam pas gjithmonë mjetet mbrojtëse. Këtu bëhet fjalë, prekja mjekëve dhe personelit mjekësor ka ndodhur pikërisht, kryesisht, për shkak të thyrjes së atyre rregullave, jo nga personeli mjekësor, sot ne nuk lejojmë ty asnjë familjar në spital, e di pse? As në kirurgji. Sepse ai vite nga Italia, shkote të takote gjyshin e vet, atë xhaxhain e vet, hikte, e silte koronavirusin, ai ishte shtru për tjetër smundje, ishte shtru për kancer, të mushkërisë, në fazë edhe kishte ngarkesë mushkëri, dhe ai person infektoi 5 mjekë. Në momenti që u mendu që ishte koronavirus, ishte shtru për tjetër diagnozë. Njësoja që ishte në Durrës. Ai paciente që ishte në Durrës dhe nuk deklaroi askujt që kishte qenë në Itali. Dhe ishte smur që e njihnin shumë mirë spitalin e Durrësit, se ishte një smur që kishte një mori smundjesh, që shtroi her pas here në spital dhe ishte pas insuficiencë respiratore, pra vështirësinë frymare, dhe ata po e trajtonin. Dhe në momentin që dyshuan për koronavirus, i bën analizë dori me koronavirus, dhe ndërkohë ishin infektuar mjekët, ose personeli mjekësor. Pra, këto kanë qenë, dhe unë këtu do t'i bëj thirrje edhe pra ne është domosdoshme se është duke u përgatitur disket. Dhe këto ishin hapat e para, ditët e para. Sepse çdo njeri që duhet shkote në spital, pyetet si bëhet, si s'bëhet. Ne sot kemi marrë masa shumë të tjera, shumë më të avancuara. Pra nëse ti nuk lejohet të hysh në spital fare, edhe sikur të kesh babain, xhaxhain, që do të kesh brenda, nuk lejohen të hysh në spital, jo ke infektivin në çdo spital. Pa leje të posaçme. E dyta punës, tani para urgjencave, qoftë urgjencës të smundjeve të brendshme, qoftë urgjencës në spital ushtarë, kanë ndërtuar 2 çadra, ku bëhet pretriazh, ku do ketë mjek aty, që para se të hysh ti brenda për të vizituar se të ka kap dhimbje zemrës, do të vëni termometër, do të shohin këtë termometër, do të gjykojnë nëse të ke apo nuk ke probleme me koronavirusin, dhe do ndahet nëse mendojnë që ti s'ke probleme me koronavirusin, do hysh ke urgjenca e zakonshme, nëse do kesh edhe dyshim që ke me koronavirus, do hysh në krahun tjetër, aty ku ka qenë urgjenca kirurgjisë. Dhe ai personel që do të vitë vizitoj ty do jeti pajisur komplet me masa mbrojtëse. Pa ata që i sjellin nga rrethet janë të... Ata që i sjellin nga rrethet, nuk i sjellin nga rrethet pa mbrojtje. Shkoni merri 127. 127 është një për gjithë Shqipërinë. Pra, një nga gjërat e mira që është bërë gjithë këto vite, një shumë të mira bile është organizimi i urgjencës kombëtare. Urgjenca kombëtare është një qendër në Tiranë dhe kontrollon gjithë makinat e veta që lëvizin, gjithë ambulancat në gjithë Republikën e Shqipërisë. E ka me GPS, e di ku e ka dhe makinën, dhe nëse ai shkon me kod koronavirus do vishet. Nëse ai diagnostikohet një rreth me koronavirus dhe mjekët janë pa mbrojtje, ti duhet t'i konsiderosh që kur të vjen pacienti të kesh vesh dorezat, të kesh mask. Pra, duhet bërë e njëjta gjë që është bërë në Tiranë, besoj që do shtrihet gradualisht në të gjithë rrethet, të ketë pretriazh. Këto janë eksperjenca që vijnë me kalimin e kohës. Ka disa donë mjekë të vjetër, ndoshta dhe ish profesorët tuaj, edhe administrator nga më të lartë të shtetit, që thonë donë ky sistemi duhet të decentralizohet, si nga për depistimin,
ashtu edhe për menaxhimin e situatës. Atëherë, tani unë nuk e di se kush janë këta ish profesorët e mi që kanë thënë këtë, po të na thosh me emër mbi emër, do të unë do t'i përgjigjem me emër. Zoti Berisha për shembull. Zoti Berisha ka mendimet e veta, tani mund të ketë mendimet e veta. Këtu është ndjekur një rekomandim, janë disa skenarë, është ndjekur një rekomandim që është dhënë nga epidemiologët dhe nga infekcionistët, qëllimi i cilëve ka qenë t'i grumbullojmë të smurët në një spital, në mënyrë që të shmangim prekjen e gjithë spitaleve shqiptare. Pra në qoftë se ne sot kemi një spital që nuk ka koronavirus, ne mund të çojmë sot pacient të spostojmë nga QSOT-ja të çojmë aty, dhe gjithashtu për t'i siguruar në këto 3-4 spitale që mendohen të jenë vetëm për koronavirusin, ti përgjigjemi sa më mirë ti edhe mundur dhe t'i japim maksimumin e ndihmës këtyre pacientëve. Pra të bësh një izolim nga pacientët e tjerë, t'ulësh riskun e prekjes pacientëve të tjerë nga koronavirusi dhe t'i japësh një trajtim sa më të specializuar këtu. Mund të vi dhe një skenar tjetër që të hapen gjithë spitalet për koronavirus dhe të thejnë gjithë spitalet për koronavirus. Gjithë qëllimi që janë grumbulluar në këto spitale është për të ullur riskun e përhapjes. Dhe ky s'është vendim as jemi si kirurg, as i politikani, ky është vendim ose rekomandim që ka dhënë grupi epidemiologëve që do ishte si të ishte ish profesori im dhe ish udhëheqësi im i temës shkencore profesor Berisha, kryeministër, si të ishte dikush tjetër kryeministër, se këta specialistë që bëjnë grupin e punës me epidemiolog, këta janë më të mirët që ka pas Shqipëria, dhe këta kanë qenë gjithmonë kur ka ra kolera, kur ka qenë zoti Berisha president, edhe Tritani mos gaboj ka qenë ministër shëndetësie, këta njerëz janë. Këta kanë qenë kur ra gripi AH1N1 në 2009, po këta njerëz. Këta janë dhe sot. Pra rekomandimet jep një trup njerëzish të cilët janë të njëjtët, nuk kanë ndryshu, po t'i shofësh emrat janë të njëjtët, kanë qenë gjithë, sepse merret gjithmonë eksperjenca. Unë do doja dhe më thënë që kjo ju lutem gjithë dhe kjo është një situatë ku njerëzit ne duhet bëhemi bashkë gjithë për të mirën e qytetarëve. Kjo është një luftë për jetën e qytetarit shqiptar. Dhe mu më intereson shumë qoftë dhe janë ndihma minimale që jep, ose që nuk është për shtetin shqiptar nga ana financiare, nuk është asnjë gjë që jepi qytetar shqiptar, por që tregon zemrën dhe shpirtin e tij që është gati të solidarizohet me të gjithë për të na dhënë një dorë ne dhe gjithë qytetarëve për të kaluar këtë situatë me sa më pak dhimbje. Po ndërkohë bëhet kështu si dominante kjo e koronavirusit, po ka dhe njerëz të tjerë donë që mund të kenë sëmundje të tjera, ka dhe njerëz që kanë sëmundje kronike. Çfarë po ndodh me këta donë në spitale? Të gjitha këto rastet, spitalet janë të hapura. Kjo është një nga arsyet të rëndësishme që mjekët menduan që duhet t'i mbajnë veç të koronavirusin nga të tjerët. Pra pacientët vazhdojnë shtrohen, vetëm se është një fakt real që numri i të paraqiturve në urgjencë, qoftë në urgjencë kirurgjikale. Ka trembur dhe sëmundjet e tjera. Ose ka trembur qytetarët që të vinë ose vinin në spitale dhe për gjëra që s'kishim se të vishin në urgjencë, edhe mund të zgjidheshin me mjekun e familjes ose me gjëra, sepse numri i vizitë, për shembull, nëse shkonit deri para se të bite korona në urgjencën e sëmundjeve të brendshme, do shifshit njerëz që ishin unë stol, të mërzitur edhe sa që prishin këmbë. Të shkosh tani ka shtretur. Ka shtretur për gjithë. Në qoftë se në kirurgji bëheshin 250 vizita dhe nga herë operoshin edhe 10 dhe 15, tani ke shumë numër vizita dhe operon shumë pak. Pra tregoj që njerëzit shkojshin në spital për zgjidhje gjëra që ndoshta mund të vite rradha mbasi çik më vonë, për të shmangur në vizitë ke mjeku familjes, për të bërë një ekzaminim që mos prishin për të. Pra është ajo histori dhe ka rënë numri i vizitave. Natyrisht që në spital mbajnë rastet që e kanë të domosdoshme për të mbajtur në spital, pra nuk shtrojmë gjithë rastet përpara, mund të ishte shumë e lirë shtrimi në spital, por dhe njerëzit kanë frikë shtrojnë, kështu që nuk është në një përplasje madhe. Natyrisht që janë kriju kushtet
që ato të janë spital, bilen shumë shpejt është duke u gjykuar që mund të jetë dhe spital jashtë Tiranë, i cilit afër Tiranës, i cilit merret vetëm me smurët që nuk kanë koronavirus. T'i largojmë akoma shumë nga këta koronavirusët, nga Covidi. Këto janë mendime që i marrin grupet sektuara punës. Edhe njerëz që janë specialistë e fushës. Për ne e rëndësishme është që ne t'i kemi mjekët dhe është parimi parë në këtë histori, është për parë mbrojtjes së qytetarëve, është duhet ruajmë mjekët, duhet ruajmë burimet njerëzore, sepse është luftë që nxjerr jashtë loje ata që janë burimet njerëzore në fushën e mjekësisë. Dhe një po jo përsëris. Dhe kanë kushtet mjekët donë shteti ja u ka garantuar, autoritetet ja u kanë garantuar që të jenë të garantuar që ta përballojnë këtë luftë. Atëherë unë të siguroj që në Itali 13% e të prekurve nga koronavirusi janë personel mjekësor. Ka 14 mjek që kanë humbur jetën për shkak të kontaktit me koronavirusin. Në Shqipëri kanë erdhur, unë me sa di, kanë erdhur gjithë ato, edhe sot duke se deklaroi Ministria e Shëndetësisë, që kanë erdhur është rritur stoku i rezervave, të veshjeve, të maskave, FP2, FP3, e tjerë që kanë i farë mbrojtje, sepse t'jemi të qartë edhe maskat kirurgjikale të zakonshme që ne diskutojmë, janë për të mbrojtur të tjerët, jo për të mbrojtur ty. Pra në qoftë se unë jam me koronavirus, vëm maskën që kur të shtitëm dhe të kollis, mos të ngjis ty, kurse këto maska speciale, pse nuk ka maska efekt të ndërsjellët? Jo, maskat e zakonshme kirurgjikale, pra kemi disa lloje maskas. Maskat që përdorin në operacion, ato bëjqellit, që shohim përgjithsisht njerëzit në rrugë. Ato maska janë që unë të mbroj ty, jo të mbroj veten time. Pra në qoftë se unë mbaj atë maskë, të shtimat e mia, kolla ime nuk përhapen stërklat në ajër dhe eliminoj një mënyrë infektimi. Qartë, kuptoj. Por në qoftë se stërklat e tua përhapen në ajër, kjo maskë nuk më lejon, nuk i pengon që unë ta marr virusin. Janë 2 maskat e tjera, që janë FP2 e FP3, po dhe ato kanë një orë caktuar përdorimin. Dhe në qoftë se qytetari madh atë maskë më dorë FP2, mos ne e heq se do të pi cigare dhe vë prap, çka ka bë? FP2 është mbledh ke maska, virusi është mbledh ke maska, me dorën e vet e hoqi dhe me këtë dorë merr cigaren në xhep e vëngoj, e siguroj që i dha vetes koronavirusin. Ose do t'i pjet ujë dhe heqi maskën për të pirë ujë, sepse edhe ato maska kanë sa teknika si hiqen. Pra në qoftë se do shohësh video si hiqen ato maskat që janë për mbrojtje, me dorez kapen, përkthehen nga brenda, hudhen një qese me për mbitorinat të rrezikshme spitalore, pastaj hiqen dorezat i dhe brenda. Pra janë çdo gjë ka një teknikë. Pra shumica maskave që mbajnë qytetarët nuk janë maska që të mbrojnë, janë për të mbrojtur tjerët. Dhe do të rekomandoja që mos i çonin në shtëpi. Kur të hyni në shtëpi të hiqni, të hidhshin një kosh plerësh ose të udhshin një qese të zezë. Sepse ke dalë gjithë rrugën dhe ke mbajt për të mbrojtur nga koronavirusi, ato stërkalet që mund të kenë rënë aty, mund t'i transportosh dhe pastaj të prekësh gjërat e tjera. Ju, profesor, pa dyshim do ndiqni këto zhvillimet në fushën mjekësore dhe akademike, kryesisht që po ndodh në botë. U fol ose u raportua në media që në Marseille ka filluar të aplikohet një lloj kure, një lloj terapie, një lloj ilaçi. Besoni do ketë efekt? Atëherë unë besoj që ato që kanë më shumë eksperiencë në këtë fushë janë kinezët. Pra sa atyre në fillim koronavirusi. Ne kemi marrë dhe kemi ndjekur fatmirësisht ka shumë mjek shqiptarën për botë, një nga të këqijat që ne humbim, që themi humbim mjek se ne ikin, po ka dhe i mirë të madhe, se kur jenë në nevojë si që jemi tani, se cilin nga ta të mbështet dhe në sjell të dhënat më të reja. Pra ne kemi testet, skemat e mjekimit të ofruara që nga Kina, skemat e mjekimit që përdorin në Itali, skemat rekomandimet e fundit Gjermanisë të 22 marsit janë përkthyera dhe këto i vjen dispozicion infeksionistëve, sepse ata janë ata që mjekojnë. Nuk ka një terapi pra deri sot sa jemi, pra një virus ka 3 mundësi që ne ta pengojmë. O të vaksinojmë,
pra të bësh vaksinë që popullatën mos e zëj, o të gjesh një mjekim specifik që e ngordh virusin, ose të bësh karantinën. Sot nuk ka asnjë gjë të certifikuar që ky mjekim, se po të kishte certifikuar, do të kishte marrë gjithë bota, nuk do kishim koronavirus. Franca do kishte filluar të shpërndante ato ilaçe, do të jepte qytetarëve vetë, nuk do bllokote Parisi. Pra, sepse numrat janë të vogël, koha është e shkurtër, doli një në Itali, për shembull në mos gabojnë në Napoli, që u përdor ka efekt mirë. Një profesor italian thotë, por nuk mund të vendosim ne ka efekt mirë apo s'ka efekt mirë me 10 pacientë apo me 20 që kanë përdor. Pra, ka tentativa në Amerikë që është diskutohet klorokina me azitromicinën për të përdorur si mjekim, por nuk kanë certifikim në FDA-s. Janë akoma në fazë, FDA-ja është ajo që ta jep që po funksionon, ose deri ku funksionon. Janë ende në kuadrin eksperimental. Janë akoma në kuadrin e përdorimit, kanë përdorur kinezët plot. Po kanë pasur efekt? Po efekt, nuk është se ka efekte të certifikuara, po të kishte efekte, gjersa i përdorin ka një farë efekti, një farë përmirësimi, po efekte i themi, ky është mjekimi për këto, nuk ka kështu lloj. Pra, nëse ke infekcion, themi ne do marrësh antibiotik. Pra, ke bajamet, do marrësh këtë lloj antibiotiku. Dhe ky funksionon. E dim që lufton bakterin. Këtu bëjmë fjalë për virusët, ka medikamente të ndryshme që janë antiviral që luftojnë virusët. Ky është virus i ri. Duke qenë virus i ri, nuk e as kohën e mjaftueshme, si ka lënë kohën e mjaftueshme, as me prodhuar kështu antiviral që ta luftojnë, as kohën e mjaftueshme për të zbulu vaksinën. Është një virus, është lufta tretë botërore. Është një virus që ka ngjojzuar gjithë botën, nuk është. Jemi për mua, është tamam luftë, është një situatë, si është sot në Itali, ata duhet të jenë shumë të lumtur, se është dita parë që ka rënë numri i të infektuarve. Është shumë i lartë numri i atyre që vazhdojnë që infektohen, po është mi ullet se i ditë më parë, pra duket që arriti kurbën, edhe fillon... Dje ka filluar të binte. Jo, kishte rënë numri vdekjeve për dje. Sot është numri të infektuarve të rinj. Pra në Itali, nga dje sot, është dita i shallë, shpresojmë, sidomos për Italinë edhe qoftë për bashkëdhetarët që kemi aty, qoftë për shkak lidhjeve shumë ngushta shpirtërore që kanë shqiptarët me italianët dhe gjithë mbështetësit dhe si na ka dhënë Italia gjithë këto vite, shpresojmë që të jetë sinjali që filloi kurba e rënies në Itali. Dhe çfarë bën italianët? Ka lidhje ajo do bllokuan reflektohet ulja e kurbës në Itali me uljen mund na japi disa të dhëna se si mund të jetë kurba që ne. Por kurba në Itali ka qenë shumë vertikale. Ne shpresojmë të kemi një kurbë më horizontale, pra numri i rasteve të jetë më i ulët. Mos kemi të njëjtën kurbë që arrit pikun dhe bie. Të kemi një kurbë që mund të jetë më e zgjatur, pak më e zgjatur në kohë, por me më pak raste, që të ketë mundësi ta përballojë sistemin shëndetësor. Se në qoftë se mund ndodhen dhe para situatave dramatike. Ju thoni dhe si shumica e gjithë mjekëve dhe profesorëve të mjekësisë, që ky është një virus, është një epidemi nga më të rëndat. Bota ka njohur epidemi dhe më të rënda se kjo. Por ndërkohë shifrat nuk janë si janë. Don qofse numri i të prekurve është diku tek 300.000 në gjithë botën pas 4 muajve pasi ka shpërthyer, do ndërkohë që pandemitë e tjera kanë shkaktuar miliona të vdekur. Problemi i këtij virusi është ky, që 80% e atyre që e marrin këtë virus nuk paraqesin asnjë shenjë klinike. Dhe ne dy që jemi duke folë këtu, të dy mund të jemi me Covid pozitiv. Po çfarë pasojë mund të kemi? Asnjë pasojë, nëse s'ka asnjë shenjë. Varet nga imuniteti i organizmit. 80% e atyre që preken nga virusi nuk kanë zero shenjë, fare, as e dinë që janë me virus. Vetëm 20% e tyre shfaqin shenja klinike. Dhe nga kjo përqindje që shfaqin shenja klinike, një pjesë e madhe e tyre, një pjesë tjetër e tyre detyrohen të shkojnë në spital. Tani, problemi i këtij virusi është numri i jashtëzakonshëm i të smurve që vinë në jetën kohë në spital.
Dhe kjo i vë në gjunjë të gjithë sistemet shëndetësore në botë. Çdo sistem shëndetësor në botë merr një goditje i cili është i pamundur ta përballojë. Pandemitë e tjera vërtet mund të kanë pasur, por kanë qenë përhapja e tyre ka qenë shumë graduale. Dhe numri pacientëve që paraqiteshin në spital ishte shumë i ulët. Pra nuk e vuante sistemi shëndetësor pamundësinë për t'u dhënë ndihmë njerëzve. Natyrisht që nuk diskutohet që pestilenca, mortaja, ka qenë smundje shumë e rëndë se kjo. Po nuk diskutohet që fruthi është smundje shumë e rëndë, dhe kur që në epidemi fruthit merr edhe shumë më e rrezikshme. Problemi është që atyre kanë qenë në periudha të caktuara, në kohë të caktuara, ka zhdukur me miliona njerëz ato lloj epidemish. Flasim për kohën tonë, jemi shekulli 21, dhe ti nuk e mundësi ti përballosh me ndihmë mjekësore të kualifikuar ata që smuren. Dhe kjo është alarm. Dhe kjo ka qenë alarm i gjithë botën. Në Napoli, në Bari, në Milano, në Zvicër, në Francë, në Gjermani e tjerë. Këtu doli ka pas dhe teori që të bëhet një teori që ishte imunizimit i tufës. Pra që ta lëmë të lirë, të lëmë vetëm 65 vjeçare. Skenari që do ndiqte Britania. Pse se ndoqi Britania? Pse u tërhoq? Sepse dhe Britania me gjithë atë skenari bite që nuk përballohet dot, se nuk është smundje, se është gabimi madh që ne themi zë vetëm të moshën e tretë. Jo, i zë të gjithë. Dhe me forma të rënda i zë të gjithë. Natyrisht mosha tretë, se s'desha me ndërpret Benin çfarë ministri kur profliste. Mosha tretë është më e riskuar sepse ka smundje shoqëruese. Por dhe mund të jetë fatale. Probabiliteti mortalitetit është më i lartë. Po ai personi që vdiq sot nga kavaji që ishte 43 vjeç dhe s'kishte asnjë smundje shoqëruese? Si shpjegohet vërtet? Si shpjegohet? Tani unë siguroj që ka dhe 28 vjeç që kanë vdek me këtë smundje jo në Shqipëri. Është smundje që të zë dhe është smundje që mund të ketë risk për të gjitha moshat. Nuk ka moshë kjo smundje. Kjo natyrisht që prek më shumë moshat e vjetra dhe kanë risk më të madh moshat e vjetra. Po kjo është gjithsesi sikur zëj apendiciti. Edhe po të zuri apendicitit ti je 70 vjeç dhe të operohesh, ke shumë më tepër risk të vdesësh se sa po ti je 20 vjeç. Por të zë. Dhe kjo është për të gjitha moshat. Në çdo moshë, po të lexosh, unë jam që nga fillimi kësaj historie për shkak të kësaj njojeve kam qenë antar i një faqe që është mjekët italian kundër Covidit, është një platformë e mbyllur ku marrin pjesë vetëm mjekët. Kur unë kam pas qenë antar ishte me 35.000 antar, tani janë mbi 80.000 antar janë gjithë mjekë që shkruajnë dhe të lexosh aty thotë ju lutem thotë lajmëroni të gjithë, sidomos ne nga Milano se në jug s'kishte ra, bëjeni të qartë që nuk është smundje pleqve, është smundje të gjithë. I rrezikon të gjitha moshat. Dhe mund të paraqitet në forma të rënda në gjitha moshat. Prandaj është një smundje që ne duhet bëjmë maksimumin ta shmangim. Në këtë fazë që jemi është duhet na japim patjetër dorë qytetarët për ta shmangur, për të ulur kontagjizitetin, për të ulur përhapshmërinë e smundjes. Pikërisht ngjitjen e smundjes nga njëri ke tjetri. Në mënyrë që kur të vinë në spital të kemi mundësi të përgjigjem. Në qoftë se ne, për çfarë arsye një spital, që ta kuptojnë qytetarët, për çfarë arsye një spital që ishte planifikuar për të shëmbur, në vend të tij do ndërtoj parkim vertikal dhe një hotel për familjarët në QSUT. Pse harxojnë lek tani për ta rivënë eficiencë? Sepse ka gati 200 shtretër të cilët ne mund t'i përdorim dhe kemi frikë që do t'i përdorim. Për çfarë arsye është gati spitali Shefqet Ndroqit boshatise të gjithi dhe është dhe projekti se ku do lëvizin ata smur që janë mbrëmë. Pra kirurgjia ka lëviz nga Shefqet Ndroqi, ka vajt ke spitali ushtarak dhe ku do lëvizin smundjet e mushkrisë që janë smundjet e mushkrisë kronike që nuk kanë lidhje me Covidin. Janë 190 shtretër. Për çfarë aty është gjithçka nga gatishmëri që të priten 190 shtretër? Për çfarë arsye
infektivi që kishte gjithsej 3 shtretë respirator, 3. Përgatitet ketë 35, dhe sanatoriumi që kishte 8, përgatitet kështë 70-75 respirator, dhe gjithë kjo zonë e kirurgjisë pare, kirurgjisë tretë, paraqitet mendohet që mund të ketë deri në 100 shtretër me respirator, për çfarë po përgatitet? Përgatiten pikërisht se kemi frikë se çfarë mund ndodhi dhe çfarë kapacitetesh do kemi për të përgjigjë. Dhe unë jam absolutisht se të shoh një kështu them është një frikë kjo, kujdes po. Kështu është më duket. Jo, unë do isha frikë po, kujdes, panik jo. Qytetarët nuk duhet të kenë panik, po frikë nga kjo sëmundje, që truan nga kjo sëmundje duhet të kenë. Unë jam që qytetarët duhet të ndjejnë që janë të rrezikuar jeta tyre, jeta familjes tyre, jeta dashurve tyre nga kjo epidemi. Dhe duhet na japin të gjithë një dorë, ne dhe gjithë sistemit, për ta përballuar. Kjo është këshilla që i jepni qytetarëve. Absolutisht. Po ndërkohë autoritetet në raste të tilla do në marrin vendimet mbas të sugjerimeve dhe të këshillave që i japin ekspertë e fushës, do në teknicienët. Ju çfarë këshille i jepni qeverisë? Unë ja këto këshille i kam dhënë gjithmonë qeverisë. I kam dhënë gjithmonë në ato raste që janë pyet, ose pra ato gjëra që unë mbuloj, i kam thënë që ne duhet përgatiten për skenarin më të keq. Dhe është bërë maksimum përpjekjes për përgatitjen edhe për skenarin më të keq. Çfarë mase konkrete duhet të marri? Kush duhet marri qeveria? Apo duhet marri? Po qeveria është duke i marrë masat, pra po blen të blej pajisje, të blej aspirator, të kryejë maksimumin e mundësive që ne kemi, që maksimumi burimeve njerëzore dhe maksimumi pajisjeve të jenë në funksion. Kjo është maksimumi që mund të bëhet. Të shpresojmë të japin një dorë qytetarët që ky maksimum të jetë i mjaftueshëm për ta, jo për ne. Sepse mjekët do jenë në vijën e parë të frontit, absolutisht janë që sot. Se mos mendoni që janë vetëm të infektivit. Infektivit natyrisht janë për të heqë kapelen, janë miqtë e mi të gjithë, miqë shumë të ngushtë, bile. Me i pjesë të tyre jemi rritë që fëmijë, pa qenë doktor. Dhe jemi miqë shumë vjetër. Po problemi është që ata janë duke u përballuar. Kjo valë, po dhe mjekët e tjerë që merren për ditë me pacientët janë të riskuar. Se cilin nga tyre, çdo njeri që ti viziton, mund të mendosh që mund të jetë dikush me koronavirus. Çdo lloj ndihme, çdo lloj gjë. Prandaj ne përpiqemi që të shmangë kontaktet, që të shkohet me 127-ën, që mendohet që shumë shpejt të bëhen publik numrat e celularëve të mjekëve të familjes, që ti nga shtëpia mund ta telefonosh mjekun e familjes për ilaçet, për recetat, për gjërat që duan. Por qytetarët duhet ta kuptojnë të gjithë që kjo është një sëmundje e rrezikshme, nuk ka gjë për t'i fshehur. Dhe frika nuk është turp. Kurajo është ajo që njeriu e përpunon frikën dhe nuk bie në panik. Dhe duke përpunuar këtë frikë merr masa për t'u shmangur. Është si më thon mos ki frikë nga Luani se doli përpara. Po do kesh frikë. Ose kur del, si na thoshin, kur ka qenë ca prallë i tregojshin, dilte Ariu edhe i bënte si i vdekur, se Ariu si atë vdekurit. Po frikë ishte edhe kur bënte si i vdekur, për të shtu jetës. Pra, çështja është që këto histori, kjo moment që ne jemi, është domosdoshme qytetarët të bëhen të ndërgjegjshëm. Unë para ca ditëve të betohem, për shkoja, siç jam te ju, ke rruga Porçelanit, ke 24, ishte hap 4:06, në orën 4:30 isha rrugës, dhe thash, o Zoti i Madh, shifsha me 10 njerëz si dilshin që palla, që lala, këto mohabetët. Dhe duke sigurisht e i ditë të zakonshme, si ishin fare të ndërgjegjësuar. Që kjo është një histori me risk lart për ta, për jetën e tyre vetë, se mirë se duan tjerë të mendoj për veten e vet. Dhe është me risk për të gjithë. Dhe është absolutisht shumë e rrezikshme si sëmundje. Dhe absolutisht duhet jemi të trembur dhe duhet i ruajmë kësaj sëmundje. Të jesh i trembur dhe të kesh frikë nuk do me thonë të jesh i panikos. Duke pas frikë, duke qenë i trembur, merr masat maksimale të shmangesh. Kjo është Profesor, falem për intervistën. Të lutem.